Qyteti turistik i Shëngjinit gjatë stinës së verës digjet, e ndërsa gjatë dimrit përmbytet. Fatkesisht, kjo situata me të cilët banorët e këtij qyteti duhet të përballen, gjatë verës janë shkaktuar dëme të shumta në pyje, e ndërsa gjatë dimrit nga përmbytjet, dëmet janë të konsiderueshme në pajisje shtëpiake dhe dëmtimet e banesave. Dhjetra banesa janë përmbytur në Shëngjin si pasojë shirave të një nate më parë. Më problematike situata paraqitet në lagjen përballë portit, ku vërshimi ujit ka dëmtuar pajisjet shtëpiake dhe të bizneseve në këtë zonë. Banorët shprehen se një situatë e tillë përsëritet çdo vit, si pasojë mos funksionimit të kolektorit kryesor, që rezulton i bllokuar nga ndërtimet pa kriter dhe nuk tërheq ujin e grumbulluar në qytet. Po krejt komplet uji na ka hyrë për shtëpia, kush nuk vjen me na shiku hiç fare. Në për shtëpia ka plas burimi, aqa krejt komplet veni, janë bllokuar krejt kanalizimet. Na nimojnë paktën ta qesin nga kjo situatë, të hapin kanalizimet, të bëjnë të rregullta. Na nimojnë se janë tonë ukal gjithë rrobat që kanë. Banorët janë bërë të reagjojnë prej ujit kuptosh shkatërrohet prej kësaj vjen shkatërrohen e dalin jashtë konsumit. Me frigorifera, me gjithçka. Ka ardhur dikush të interesohet për situatën? Nuk ka ardhur kush. Njëf kanë një thu policin, janë kanë veç policis, janë kanë natë. Unë kërkoj për të mëllëve du një letër që ta baj një shpi, mama e mali, se unë këtu jam përmit me fmi, nuk kam ku flej, nuk kam ku ri. Unë do të nëshkofsha ma e malit me fjet me fmi e me familje. Shkak i këtyre përmbytjeve janë bërë kullimet e urave nga Torovica, u i ka ardhur për mes kanaleve nën toksore, dhe si shumë të shijet edhe në pamje, buron përmes këtyre kanaleve në rrugët e qytetit. Nga ana tjetër, administratori kësaj njësie, Tonin Uldedaj, tha se gjatë natës u morën masa për evakuimin e banorëve. Uji vjen buron nga pjesa e nën tokës, është një gjë natyrore të cilët nuk kemi për momentin se si ta paranalojmë. Të marrim masa që të paktën probleme në njerëz mos të kemi.